tashmë ta ndrojmë pak temën, sepse kemi thënë, me qenë se jemi në fundin e këtij sezoni, në emisionin e fundit, kemi thënë pse mos ta mbyllim pak, ku do t'i bëjmë pushimet, thamë ne, ku do të marrim vilat me qera, ku do të blejmë, ku do të investojmë, ku do të rregullojmë fytyrën tonë, ku do të bëjmë trajtimet estetike, dhe më në fund ku do të dalim në Alpe, në Bishk, në Male, ku do bëjmë vikende, ku do bëjmë shëtitje me familjet tona, ku do marrim vikendica apo vila prej druri me qera të kompletuara jashtëzakonisht bukur. Dhe sot kemi zgjedhur që të shkojmë me pushime pas si ti marrin tash në Zvicër edhe pak dit, edhe drejt en Suharek, kena me shku te kompleksit turistik Guri de Locit në Suharek me pronar Ali Tafolli. Pa humbur kohë, e ftojmë Ali Tafolli. Tafolli. Ali Tafolli në Fol Ship Show me Duart Rokitje dhe me Big Up from Jonas! Mirë se erdhën Fol Ship Show. Ale, çu shihet nga si ato? Mirë si. Ai çu shihet ulova çavon. Mo mirë çu Ali. Po ka lezet shpirti kur fol çu këto vllave. Si shpi. Po edhe si shpi si rrugë. S'ka nevojë atu mu krehe mu kollarise jo ve ça bere si e si kalova. Po leri ato sa na vllah çu shihet Ali. Mirë. Si keni punë? Mirë. Ai ni lov. Ka pa, ka pa. Çu to villa a ki flet ti vetën tonë hero ju? A vetë çiki ndërtu për tirt. Jo, ku mfjet shumë vetë. Cilën ki flet çu të katra që i kim as spinë Ali për shembull? Në qënë këto. Në to ke fletë? Në qëtu. Që shke eksperienca mirë? Si të duk, a shkove si në rolin e pronarit, apo shkove në rolin e klientit? Qësht e dashtë me projetu këtë ndjenë? Nuk e ku me ndu fare. Se ke me ndu e që këtë pjesë? Vetëm që e ku me një e vetë një shumë gjësi një ambjant fort i mirë, i verës ku banë va poshtë, atëherë me iknarë tonë shumë flat i mirë, qëtësot një relaksohet. Tensioni bjen pak ma ullt, ma mirë është. Ali, ne kemi vendosur që ti është në Fallship Show këtë rallë me kënaqësi më të madhe vetëm ta dim pak se si është ti investosh në Kosovë. Pra, ti një pjesë të ardhurave tua që ke punuar gjatë gjithë 30 e ca viteve në Gurbet, i ke investuar në Kosovë. Pse vendose mas 30 viteve me elon Gurbetin, me elon Francën edhe Zvicrën edhe mu këtu në Kosovë? Unë pikës pari për jo korrigjoj pak unë këmë jetu në Francë, jo në Zvicër. Jo në Zvicër? Po. Edhe... Realisht, unë thash Francën edhe Zvicërën, a jetë viteve të fundit? Mirë, po në fillim më duke... A, unë thash Francën edhe Zvicërën? Sa shmenësi, si Zvicërën. Këto afrë është, jemë 30 km afrë. Absolutisht, po. Unë kam vendosë pas 30 vite me bashkëshorëtën, mu këthy në Kosovë. Pikës pari kam prindë janë shtyrë të moshë për përkujtjesin e tyre. Dhe aty kam vendosën, kam pas disa prona në këtë zonën, zonën malore të komunës Suharekës, që gjindet në pjesën lindore të Suharekës, ka bjesht mira, janë malet e mira, ka faunë të mirë, ka natyrë të mirë, kam pas disa prona dhe gjatë qëndrimit aty kam vendosën, pasi endë jam i ri jo, po jam në moshë, në formë, për me punua, kam vendosë ta ndërtoj një zonë, një kompleks turistik me bujtina mali. Me bujtina të malit. Bujtina mali. Tani, këto janë prona trashiguara? Jo, këto janë prona që kanë qenë prona të sërbëve lokal, që janë larguën nga vendi, dhe ato që i ke blerë. Pas luftës i kanë blerë, kam do prona në altë, aty kam vendosë me ndërtu këtë... Kjo që ka investime dy fishtë, vlo, bolë me po, në pastru vendin prej aty, në tashin me ndërtu me ashtu, bravo. Njo 7-8 pronarë janë largurë, dhe më thonë nga aty që... Bravo, ka sa vila e keni ndërtu atje? Po, sa vi këndisë? Momentalisht i kena 10 bujtina. 10 bujtina? E këto ndërtimin kemi fillu në vitin 2018, me bo. Ndërtimi ka zgjatën një 4 vite. I kemi përfëndu në vitin 2022, në verë në vitin 2022. Pasi që tereni është, infrastruktura është shumë e dopt. Dhe vështërësit për me... Se e dopt? Nuk po, ka ndëryrje nga shteti, nga pushteti... Komuna. Realisht në thojnë hajde në investoni. Në bëjnë kërkes her pasere që vëritarët hajde në investoni në vendin tonë, sepse do ju alethsojmë nuk keni burokraci. Ti që ke shkuar edhe eksperiencë e faktuar, ke patur në mbështetje nga pushteti lokal apo qendror apo jo? Po, si piknisë ka qenë motivi për me filluar në atë zonë, pasi infrastruktura në fillim, domethënë shumë ka qenë dobë, po këto
niveli komunal u zotu se do të ndërton një, do të hap një traseje trugës nga fshati Mushtisht për në Shtërps. Mm-hmm. A do të lidhet Brezovica me komunën e Sovarejke, së është një projekt regional që lidhet. Edhe ka pas gjatë 3 vite ai hapja asaj traseës, aty më ka dhënë një motivacion që të filloj me ndërtim që në kohën kur të përfundon kjo traseja, neve si jemi gatshëm me këto bujtina tona. Por fatkesisht deri tash traseja si në Kosovë, kështu, me ngecje, me nuk ka përfunduar, është dikon në gjysht, është traseja rrugës dhe kemi pak probleme për infrastrukturë, për rrugë. Se në këto vila tonë, për momentin, muna me shku vetëm me mjetë 4x4, me gjipa. Ashtu, e? Po. Nuk ka kushte për... Ke bërë kërkesa? Po, ne kërkesa këmë vonë nivel komunal. Nivel komunal nuk kemi gjithë mbështetje, nuk nga kam përkrahën. Besa kemi pas edhe pengesa ka pak, kështu, po tash... Pengesa qërë të thotë? Po, pengesa jo, kem do infrastruktura, kyqen nuj, nuj sjellës të ujit, nuk nga kanë mbështetën, nga kanë pengua ma shumë mm-hmm. ato. Mm-hmm. Zdi, me një farës, këshyre me një farës unje si nuk po dija vetë si që shmo shprejë, s'pi kuptoj këto. Pra, nuk është të vërtet kjo thirrja që hajrin investoni se keni përkrahi edhe nuk keni bërgjësit? Dhe tash nga pushteti lokal nuk i kemi gjithë këtë mbështetje. Ti e njef kompetentin për të shtrimin e rrugës, apo kryetarin e komunës, apo ku di unë... Po, ne jemi me përshëndru ma shumë ndërtimin edhe ndërtimin e resursit tonë. Nuk kemi pas kohë më marë fort me shkuën, apo komuna, mi pyten, kur që janë, po i njohëm pak, keni me pas konsultime me ta, po... Gjatë keni po kërkes zyrtare... Po zhagitje, gjatë zonë preteksi, është jo pandemija, jo këto që unës janë njohëra për mua, s'muj me hinë në to ma thellë, nuk i dije. Tani, rrugë nuk ka, ujë e drita ka? Dritën e kena dërtune me rrugë me rrymë eficiente, me panele solare, rrymë nuk ka, rjeti elektrik nuk është i shpërndarë. Nuk është. Pritet për të... Po, tash flitet që do të hapet rruga, pastaj do të elektrifikimi i zonës. Ne muna me pritën zdijë së rritë dhe kemi ndërtuë me panera solare. Interneti është i shpërndarë, vitin e kalunë e ka shpërndarë, është mirë, po në moment kena rrymën e kena, internetin e kena, villat janë, se nuk pohina fort politikë për politikat e tyne, po unë prezentimi jo në është, interesi jo në është që me prezentu villat, se villat i kemi marru me standarde evropiane, pasi unë këtu gjatë qëndrimi këtu këmë vizitu shumë bjerësi në Zvicër, në Gjermani edhe në Francë, edhe ku pa standardet, i këty një atë njëta standarde i kena... Pra këtu e frimzuar ti? Këtu janë frimzuar, këtu ku marrë një farë motivimi edhe ato villat janë ndërtune me standardet tamane evropiane. Sa kushton një vile t'il për të ndërtuar, Ali? Po këtu kemi villat ku ka matë vogla, ka matë mëlaja. Okej. Okay. Prej 3 persona, derin 5, ten 6 persona. Den 6 persona? Den 6 persona. Pra ka dhe vila 2 kaqë, apo jo? Po ka vila 2 kaqë, që janë 160 metra katror, kanë 3 dhoma gjumit, kanë 2 dhoma, kanë shtreta dopjo, një dhomë ka shtreta në damë, ka banjën e madhe, ka salon të madhe, ka divanat janë të madhe, është kuzhina, janë end, gjitha janë, aty vish do të më arë me morë ushqimin me vetjet, gjitha është grilli pra, për jashta, terasa, balkona, si cila dhomë ka, do më thonë janë për 6 persona, pa logaritë rëthmin dhe 10 vjeqarë, janë është 150 euro. 150 euro? Po. Një vilë? Një vilë. Pra, do më thonë, duhet më marë ushqimin me vete për tarë? Ushqimin duhet me sjedhë me vete. Kjo është ishtë vikëndit në vilë, në maltë, më dalë, më unknash, me bo grillë me familjen, si shtë dalim në vilë. Me dalë në ambient, me bo një grillë, është terasa madhe, ka gjithë brimë mirë. Me ndryshu monotonim. Ka burë, ka dimit, nërësia mbitetarë është 1400 metra, kurse zona ku është nërë 1700 nga aty, mund shohë është 300, ka parmjën 306 shkallë, shohë mojën e Lubotenit, Brezovicën e shohëm, Gjeravicën gjithë rafshin e Dukagjinit, Liqenë e Dhërniqit ka një pamje shumë fantastike ka. Do dhenë kompleksi është hapë tash mujna me po rezervime. Po, është i hapë, ka rezervime, kemi pas njerë që kanë ardhen,
kemë vështërsinë e rrugës, e njerës me makinës më marë, kemi fillu mi bajt vetë me transport, po me makina tona 4x4, plus sa na kena edhe motora që vinë njerës për rekreacion, atje që japëm për me dalë me shëtit në përbjesh me rentin e kena për me shfizu edhe me dalë me vizitu bjeshkën. Bukur, ngrohja gjatë dimrit? Ngrohja është me dru. Me dru. Kemi stufa, të gjokë, se këtë një herë, mundzeje, të manë mirë. Bravo, ka për së shien, do... Ka dhe sofra, edhe sofra në gje aty besoj. Kena gjitha. Dhe gjonë është aty, është... Edhe të pijat me motive shqiptare të vjetra. Komtare, po. Komtare, po. Bravo. Pasta janë, kemi... Ndërtimi ka qenë gëshetimi modernës edhe klasikës. Kemi shumë gjona me drunë, shtretrit janë me drunë, kulmet, ato dhomat janë me drunë, tavlinat për jashtë janë me drunë, janë shumë gjona janë me vlera. Çfarë klientele keni, Ali? Nga ju vizitojnë më shumë? Nga cili qytet? Fillimisht kemi pasën nga regionin, nga Shqipëria kemi pasë më shumë. Ka pas nga Macedonia. Pra më falë, në qofë se këtu shikoj qytet në dytjetë, o që ashtu? Jo, anë në është Bjeshka. Kjo është Bjeshkë? Po, qytetë jo është. Kjo është qytetë? E, kjo është fotografimi jo bon nga lartë. Oke, po nga lartë për mi vilatë. E këtu është Suareka, është po. Ja, kjo është Suareka, pra duhet të ngjitesh sa i kodrës marrë të lartë. Po. Bukur. Edhe është Suareka, gjithë rashi dukagjinit nga tu. Ka një pami, unë këmë vizituar në Kosovë. Ja, ka vendet bukura ka, por kjo vend është, ka një pami shumë të mirë, me krasu me Brezovicën, Brezovica është si ka infrastrukturë, po është sukur me qenë në lukë, me një lukë. Po, është në ngrykë. Edhe prevala ka se, e klima është e njëtë, asin prevalë, gështë ato ju takohen tri rrima, thujnë, aja mezdëtare dhe të rrima të rendimu e takohen aty. Si pa të guximin, Ali, me shku me investu gjithë këtë pare maja saj kodrë, bravo qoftë, unë të komplimentoj për këte, po, me hellë gjithë këtë investim atje dhe me edit, a ka klientela, a ka marrë kusha, na viziten kusha, jo, është pak e guximshme kjo. Unë gjatë gjithë jetës e këtë këtu sa kam qëndru në Francë, kam pas biznes individual. Edhe biznesi gjithë monë është rezik. Është rezik, ha? Pra, du të rezikosh, o, fiton, o, hum. Edhe me të regu drejten, këto nuk këmë bo bashkë shumë për rëzik edhe për biznes, po këmë bo, u konë qefë jemi, dëshirë jemi, andrë jemi. Në më dhënë, kemi pas plan të amarojmë një kopsë të logik me kafsh dhe shpenz për animacion, për njerë të të vizitojnë kopsin, pastaj edhe vila tona dhe zonën përgjësi me zvizitur, në shumë zonë e bukur, edhe kështu të bëndë një qarkullim, edhe plani tjetër ka qenë për një afat mesëm që ne t'i qilëm me një hurit edhe lidhje që i kemë me përëndimin, pasi kemë jetu në zonë kufitarë ku janë Zvicra, Gjermania dhe Franca, qilëm turist nga jashtë. Edhe plani jonë ka qenë që në ku të regullot infrastruktura dhe rrima qilëm 70% turista nga jashtë. Ata turista kur të vinë nuk vinë vetëm për kompleksin të orën, po ata do të qëndrojnë me sigurit 2-3 ditë na, do të vizitojnë gjithë Kosovën, monumente historike, gjamia, kisha, vene që ka kulturë në Kosovës, edhe vendet e vjetra që janë, kjo ka qenë plani jonë edhe ashtë, plani jonë jashtë. Ke mënduar për të hapur apo ke hapur restorant? Restorantin e kena në planë, vendin e kemi përgatit për jem të pritën infrastrukturën. Edhe tash kemi një shpres, do t'ju drejtojmë nivellet qëndrorë për me këshyrë muna ndihmu për infrastrukturët i shka. O, kushe ka për t'i thipë, foli pak me ta, kushe ka ndorë, cili, Ministri i Transportit, kushe ka këta? Ministri i Infrastrukturës. Infrastrukturës, Ministri, si e pa të jemi nej? Libun Aliu. Libun, zote Libun Aliu, përshëndesim një shatë si diasporës, one, të kam i kërkes, ba, kemi ardhë me investu në Kosovë, zdu ma si gjo, as i par, as i gjo, me taksat e qytetarëve shqiptarë të Kosovës, me nashtru rrugën dërejt e kë kompleksi, guri i Delocit. A ka mundësi i dashur, vetëm rrugën me nashtru të lutëm shumë, që kur të vimë verës me na upri shkerët, që s'mujna këtë gjipa me bleolla, 4x4, i kena dhe të vogla. Qësh janë procedurat administrative për me investu në Kosovë? Pa shumë birokraci? Birokraci, kjo zonë endë nuk është zonë e urbanizume, edhe lejtë ndërtimit, kërë kemi fillu në 2018 nuk ka pas lejtë ndërtimi, nuk është në zonë atale për të rinë, nuk është në park nacional, në park në brojtë, është fush, livadha është,
na jemi mundu maksimumin mes ta dëmtojmë asni drum, asni për pos vendit ku kemi ndërtu, atë livadhen që kemi ndërtu, po standardet janë edhe regullat kështu dhejnë maksimum, jemi mundu e mes me ndërtu. O, ale, ndërtu, nishë Shqipëri, po ale, në tana anë dhe 4-5 vila tua, ti ke bom rekullia të vlajdashur. A ja vlen me investu në Kosovë, ale? Po, në Kosovë nuk duhet më dorzue, duhet me provue, vështërsi ka shumë. Në cilat janë vështërsit më të mdhaja të investimit? Po, vështërsit janë se përmdo këtë përfulli për nivel lokal. Duhet, unë më mendoj që na diasporës duhet më konë shok me ata. Që do të thotë? Kjo do të thotë që... A mund bo na shok me ta pa i dhonë pare? Po, që një biznesmen nuk ka kohën më bo shok me një administrator ose me një kryetar. Në shtë anështë ma shumë i përshendru në punë. Në punë, po. Edhe normalisht që duhet më konë shok edhe bashkëpunëtor. Po, ka vështërsi që nuk ki përkraja. Përkraja është infrastruktura. Rryma, na, mjetet e tona, na i veti financojnë, veti e zhvillojnë a vendin. Ka mundësi, nuk vinë të hujtë me zhvillu Kosovën, do të na me zhvillu. Absolutisht. Po aty do të një përkrahje vogël, më konë, jo madhe, me bashkëpunue. Edhe ka qëto janë vështërsit, byrokrasia, neglizhenca, infrastruktura, qëto e dëmtojnë Kosovën, edhe do të me pritë, se biznesmeni logaritë që mëna 3 vjetë e të fillon me punë, kurse në Kosovë gjatë në 6 vite, 8 vite, 9 vite, edhe kur njeri fillon më mërzit për këtë në gjona. Realisht, zhvillimi vjen nga infrastruktura njërë, se pari duhet të bosh infrastrukturën, rrugët, të gjitha këto, pas taj të mëndosh për të ndërtuar, sepse po, ashtu. Të bosh ndërtimin pa plane, pa infrastrukturë, është pak këtë problem. Qëfar në gjenja është për ty mas 30 vite në mërgim më këthynë Kosovë? Po, ndëgjo, na, mune kam qenën djejnë moshën 21 vjeçare në Kosovë, kam jetu atë kohën e fimërisë edhe një pjesë të njëse, këm kalu atje, edhe gjatë kohës të gjithë bashkëdhëtarë që në konë herë pas herë kena vizitu e Kosovën, jena balafaqua në me sfidat e Kosovës i kretë, edhe në gjenja është e mirë se jenë vendtanin, nuk është keqë. Vesh për investime është pak problem. Investimet janë pak problem. Unë besoj që qeveria, nivellit qëndrojë, do të më këqyrë pak një dhonë marën si që njerës që vinë nga diaspora mi u mundësue, jo mi u shtrua borre, jo mi u shtrua, mi u ndërtu vila, po minimumin infrastrukturën. Besoj që kom e bo një bum, se Kosova, mendoj, na nuk kena kushte Kosova për me ndërtu e industri tron, me maru makina, me maru aeroplona. Kosova ka tokat mira, ka bjesht mira, ka natyrat mira. Edhe sot turizmi malor, edhe blektoria, edhe bërësia janë që mund me zhvillu Kosovën shumë me një stand, me një nivel shumë të lartë. Bravo, qoftë. Edhe këto do të më dhonë përparësi tyne. Unë kom vizitu e Evropën këto parë dhe e dini jo dhe ju shumë mirë që turizmi malor është një 2-3 herë maj shtrajnë se me shku e në deti. Në deti e me anë i peshkirë shtrinjesh edhe u kryjë malori është ka vizitor, ka njerës, ka që punojnë, do të blektorien me banë, do të njerës tjerë përnësohën, bojnë bjullmetin, bojnë ushqimet, gatimet, krejt janë njerës të zonës i mund me punua. Bukur Ali, në qofë se, jo në qofë se, por ka miliona shqiptarë që në ndjekin në shikojnë për gjithë botës, kanë dëshirë me rezervu dhe me ardhë në kompleksin turistik Guri Delocit. Qëfar rjetësh keni në disponim të sociale për gjetur kontaktin tuaj? Ne kemi Facebookun, kemi faqen tonë të internetit www.guridelocit.com. A, në website pra? Në website, okay. Aty janë gjitha të spjegume, rregulloria, gjitha janë fotografimet, incizimet, gjitha janë aty. Besoj që kanë më dorë njerës të knasën kur të vinë aty. Problemi është pak me arë në altë, po do të provoj me më ndihmu me arë në altë. Bukur, ti si një shqiptar i rikthym përsëri në Kosovë. Çfarë mesazhi ke për rinin e sotshme që po largohet? Unë kam një mesazh që do të më qëndru në vend. Se edhe Evropa është shumë e vështirë për me jetu edhe me punua. Po unë kam një mesazh që rinia do të më qëndru se për momentin është shumë problem për fuqi punëtore në Kosovë. A është problem? Shumë problem. Burimet njerëzore mungojnë, sidomos në ato zona është problemi i madh për me gjetë një punëtor me punua atje nalt. Edhe kam një mesazh, rrini në vend, bani pak durim se besoj që Kosova ka më zhvillue.
nuk duhet më jo dorzu e... E bon adhë unë një kërkes, shurën në vend, po, a di që më kanë bo, Ali? Tranum kanë, pëse s'ki arti, pëse ki ikti, thujnë? Pëse s'ki ne e ti këtu, më thanë mu? Po, na e në këthyje. Po, normal, a mo, adha e thotë, po du me dalë mu këtu prapë. Unë e po mendoj që erinia sot, mi krasu me para 5 vite ose 10 vite, sot janë kushtet edhe pagat, dhe sene janë matë mira. Erinia e në përshëndruë shumë, në për, po mdo këtë erinia po dojnë me punu krejt në për kompjutera, në për gjithë gjonë, Kosova ka nevojë edhe për fuqi, edhe për, për njerës të krahut, edhe për, për fuqi punëtore tjera, jo vetëm për që punojnë në për zyre. Edhe këtu ka me hypë vlera e punëtorve. A është të vërtet që ka hypë, jo vlera, po vlera pa tjetër, po, jo vetëm kompjuter, po të rrit standardi i pagave tashi në këtë krizë punëtorve që nuk ka fuqi punëtore edhe në Kosovë më duket një rrogën i kamarieri sipas fashëthemeve ka shku shumë lart, ëh, nuk është siç ka qenë përpara, është dyfishu. Pagat janë dyfishu, unë pjav tregoj. Janë dyfishu. Unë ja pjav tregoj një histori. Unë kam pas një djalë i ri që është 21 vjeçar që ka punu 3-4 vite her pas here te unë, vitin e kaluam kur e kam hap një pjesë kompleksit, i kom ofru rogë e pagë 1.000 euro. 1.000 euro? 1.000 euro. Për të punuar këtu? Po, është njëre që ka punue, po? Që banë bikqyre, din rrymën me të rrëgullu, din ujnë ka pak me të rrëgullu, edhe a njëre ka dalë, a djali ri ka dalë në Gjermanisët. Në dhe shtë kamra, a ma baj vend punë mu që atë me 1.000 euro? Po. A po? Vështë do të mi kry punë të tina. Po, i baj kretin atë, lidi kabla, heku barin e punoj e pastroj e fshi i kret. Po, 1.000 euro ka pas rogën, tani kom pasën tjetëri që i kom lirat e tina, kom thosht 700 euro, thamë pak. A dhe tha janë pak 700 euro. Dhe ma unë rogë në 700 euro, 1.000 euro, nuk paguja tje. Nuk paguja tje? Jo. Sa punëtori i atë aktualisht? Momentalisht i kam kështu punëtori sezonal në basë kërkesa. Në basë kërkesa? Nuk kam kështu mujore, po presëm infrastrukturë, po presëm të hapëm kompleksin si duhet, po presëm paguim taksa për vendin tonë, për shtetin tonë, punëson njerës. Absolutisht, bravo. Po kështu njerës na duhen, në fakt, vendet tona, kështu zhvillohet edhe vendi jonë me këtu investime tila. E pranaj, realisht, meritoni mbështetje edhe të punoni pa burokraci edhe të keni mbështetje të paktën edhe edhe në infrastrukturë, por edhe mbështetje morale edhe gjitha. Ai meti marak, meti në kokë, ka ideali me rogë 1.000 euro. Po. Iku? Elshej Kosovën? Iku për Gjermani, kjo i ka dikun një 7 ditë që i ka lëshu për Gjermani. Edhe kom taku para 2-3 ditë e kom taku e, ka ardhë në pushim. Qa fa? Pendin vetin mirë atje në Gjermani. Fa? Për momentin, tha, nuk kam pak mo, tha, po unë besoj që shohë perspektive për ma vonë. Urdo. Ku ka banë matë mirë se atje me lesh, përnu? Të lesh 1.000 euro rogë në Kosovë. Jo gjithë kuna, mos ta ngatrojmë, pasaj se kanë në mshoshë. Punën në të vend bukër atje. Të shkosh në një vend ku këtu mundesh me jetu mbi 100 vite. Këtu në këtë vend me këtë natyrë, me këtë ujë, me këtë ajër. Të lesh 1.000 euro rogë. Në shpinë tënde, pa qëra, me njerëzit tu, me familjarë tu, edhe të shkosh në Gjermani për 1.500 ose 1.800, që 1.000 sa është vetëm qëraja shpis, për Zotin është gabim i madhë. është gabim shumë i madhë, edhe majnë i mendë që keni mu pendu gjithë ju që e bëni. Ma e mira atë mirës është me mujtë, me gjithë njerëz sikur Aliu që investojnë, me punu, më rahatu, edhe rroga në shpinë tënde është ma e madhe e vogël se sa më e madhe në Europë. Kuptojeni këtë që thash. Unë kam edhe një apel të vogël se këto bujtina tona e kemi më shumë i kemi bërë për njerëz familjar. Tash ka do në Kosovë janë do karakteristika thirrin e rinia, thirrin grupe, do në marë 7 vetë, 8 vetë, 10 vetë. Na i kemi do regulore, në regulore kemi strikte, vetëm asë sa ka shtrejt në asë persona mund me fjetë, pa logaritur e thmit. E këtu është një, pak një problem, se në Kosovë jënë mëzuhë më ardhën grupë 10 vetë, 15 vetë, me bo pati e rinja, se na i kena ma shumë për familjar që i vinë më qesu, me pushu, me bon relax, me dal me ecen, me pa ujnat mira, ka bimt mira, ka lullat mira, bjesh ka është me drun të ahut, dhe më thonë, ahut është një filter, së kur filterat e im, që e filton. Temperatura mund me ndohet prej, jashtë kur i e te energie, ka një diferencë të erin 10 gradë, 15 gradë mund me pasën. Absolutisht. Ja vlen të vizitoni edhe kështu që njerëz familjarë për këtë edhe njerëz serios.
Po. Jo nga ato grupet që fuzin televizorin në çantë apo te pinin në çantë apo. Ja, nuk ka, ndoshta nuk ka ashtu, po. Jo që se rinia zakonisht syrin në ndaj vandalizëm, ndaj se di. Se po shagar, po pinë kënaqen e pastaj. Po mirë është. Po edhe për ta do të punojmë, do të bëjmë edhe për ta do objekte që edhe ata për me bukur, po patjetër. Ale, ne urojmë të kesh shëndet më së pari, edhe vullnet për të investuar sa më shumë. Vazhdo mos u ndal, shpresojmë që edhe ministri do ta dëgjoj kërkesën time dhe tonë dhe njëkohësisht për ta sa kilometër rrugë duhet për mushtru aty. Po te te kompleksi është pa ajo rruga është diku një 8 kilometra zona Sorekës. 8 kilometra, a mos po, i rrugë është rurale, po rrugë pas rrugë malore. Rrugë malore e pas rrugë komunal, po për momentin mjetet motorike të vogla nuk mundën, nuk mund, vetëm me xhipa. O traseja re që po hapet deri te na i ka 5 kilometra. Okej. Okay. Për me hapën. Okej. Okay. 5 km është, okay. Për me na mundësu e neve, po nuk kam njerës, kom pasë shokës, se kom bo biznes në Francë, kom pasë shokë francesë që në konë t'interesu, në dhe janë prapë t'interesu. Me investu aty? Me investu aty, edhe mjetet mira me prua. Okej, okay. E po. Po, ata në kanë përsjet gjithë investimin, ka viti 2018, tash ka rodhe interesimi ty në pak, ka po kuptën se... Nga 2018, a kush e drejton? Kush është? Komendin komunale drejton kryetari Balim Harremaj. I partis? I... AK-s? I AK-s më duket, po. E, akoma vazhdon aje? Po, jo, akoma, dy mandate. Akoma vazhdon aje i AK-s? Po. Hajde vla, shtroj edhe ti po shnonën, mos na leket investim, se po të na unë marosh i verës, më shku me hongër i dorë qatë. Ali, e, ta fulli, falinderit shumë i dashur. Falinderit dhe për tisë. Kur ta shtrosh rrugën? Jo, më se prit një rrugën, jo, hajde tash rrugën është... Jo, jo, unë e marrë, do vi, se u do vi, kam nevojë me hes pak në kam, dhe aty sanë zëmë gjanë, me jek në i kile. Por kur ta shtrosh rrugën, do na vish për sëri. Kamion një fluë. Do na tregu, du të me na tregu, pastaj. Edhe shpresojmë që do të marrësh edhe miqtu francez apo zviceran që kanë dëshirë me investu, sepse investimet tilla na duhen neve për të zhvilluar. Pa investime nuk zhvillohemi. Kështu që bravo ju qoftë për guximin edhe për investimin që ke bërë. Të urojmë shëndet të suksese, nëse e keni mesazh me dhon njerëzve tu, familjarëve, shoqërisë kujt të duash, jepe sepse është rasti. I përshëndes familjarët e mi, një pjesë kokën tu, një pjesë pasan dal jashtë. Bella për krahën e këtyn e kom pasur shumë mbështetje për krahën mbështetjen e tyne, mm-hmm. Më kanë ndihmuar si moralisht ashtu financiarisht, më kanë ndihmuar, mm-hmm. edhe këta janë të pritën për këto që në etapat infrastruktura dhe këta janë të interesuar me vazhdu investimet prapë atje. Okay. Bashkëpunim. Bravo. Bukur shumë. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit shumë gjithëve. Faleminderit shumë Rezana, Rita, faleminderit shumë Komola Sako, faleminderit shumë Ali Tafolli. Atëherë marrash. Faleminderit Altin Marku. Emisioni i fundit për deri në sezonin tjetër. Deri në shtator emisioni i fundit. Përndryshe dua të falenderoj drejtoreshën, drejtorin Afrodita Saracini Kelmendi, faleminderit shumë drejtoreshë dashur, Florin Kelmendi, falenderoj edhe ty, Gjeri Aldina, Gjerit, faleminderit shumë, Agron, faleminderit staf i lartë drejtuesi i televizionit, ju falenderoj shumë nga zemra. Shikuesit e mi anë mban gjithë botës Fol Ship Show, shikuesit tan, se thash mit, sikur janë vetëm mit. Edhe të Marashit, nikosisht të mysafirëve tan, nga zemra ju falenderoj. Mos harroni, kemi takimin me datën 3 shtator në Apron Gigante që do organizojë Fol Ship Show në Apron, fantastike në ambientet e restorant La Perla në Arburg. Edhe kërkojmë që të bashkojmë për të festuar dhe për të njësur një sezon të ri së bashku ku edhe kjo studio me këto ngjyra do ndryshoj, do kemi ngjyra tjera. Faleminderit shumë, faleminderit Loçk, faleminderit Gjelal, faleminderit Fation, faleminderit Kevin, faleminderit Marash, faleminderit Jonas, Tanke Filmall, faleminderit Gjon, faleminderit Shpem. Mos u ndani përsëri nga rrjetet tona, nga Radio Televizioni Seni, sepse do vim së shpejti, sezonin tjetër do vim më të fortë asnjëherë tjetër. Faleminderit shumë edhe një herë se s'pëmbohet zemra. Faleminderit, faleminderit, s'pëmbohet me ik. S'pëmbohet, do mungoni tash 2-3 muaj, por na prisni sezonin tjetër. Po që keni gjithë. Faleminderit shumë. Mirë.